Një familje u shkrumbua kur makina me të cilën po uthtonin shpërtheu në flak. Një gjerja që besohet së është aksidentale, ndodhi në aksin Gjirokastër Tepelen në afërsi të fshatit mashkullor. Si pas policisë rrugore lokale në automjetin tip Fiat me targa greke ZHI 793, u dhëtonin Laurent Mancelari, 28 vjeq, i cili ishte dhe drejtuesi, baba i ti Luan Mancelari, 62 vjeq, dhe Gjajaj Faik Mancelari, 57 vjeq. Në fillim, makina e cila punon të me benzinë është përplasur me bordurën e rrugës dhe pas disa sekonda është përtheu në flak, duke djegur dhe persona që ndodhëshin në të. Familia Mancelari, emigrant në Greqin nga Kakavia, u dhëtonin drejt tiranës. Ekspertët rrugor ende nuk kanë gjetur shkaku në aksidentit, por thonë se po punojnë për zbardhjën e plotë të saj.